Me çfarë plani po pretendon Lirak Çelaj ta marrë Prishtinën? Cila është ideja për rregullimin urbano-arkitekturor të kryeqytetit e kandidatit të PDK-s? Si do të ashtojë Çelaj sigurinë në Prishtinë? Çfarë plani ka ky për shëndetësinë komunale? Sa shkolla e qerë dhe më tepër se Shpend Ahmeti do të ndërtoj AI? Kush është rivali i tij kryesor në garën e 22 tetorit? Përgjigjet në këto dhe shumë pyetje tjera je vetë Çelaj sonte në edicionin e parë të emisioneve Zona e Prishtinës, kushtuar zgjedhjeve për të parin e kryeqytetit. Ndiqeni në Klan Kosova nga ora 21.